Mirnoma, në aktivitetin ose në luftën për çlirim për lirinë e Kosovës, shpesh herë nuk është vetëm ajo çka ne shohim nëpër media ose dëgjojmë. Shpesh herë një aktivitet i tillë është bë edhe mbrapa gjithë kësaj çka shihet. Për shkak për shumë arsye, ka arsye që njerëzit kanë dashur të mbesin anonim. Do kanë dhënë një kontribut dhe nuk kanë dashur që me tutje të vazhdoj dhaj kontribut të bëhet reklam në përmes tina. Ka të tillë që i harrojnë ngjarjet e mëdha, përfshin dhe e harrojnë persona edhe të rëndësishëm. Por edhe ka të atill që aktivitetin e tij e ushtrojnë në vazhdimsi dhe shpesh herë i kthillin prej asaj se ku kanë filluar dhe cila është rëndësia. Me mua sonte këtu në Prizma është njëri nga të tillët, Mentor Kaçi. Mirëseerdë, zotëri Kaçi. Mirësogjë. Mentor Kaçi është një aktivist politik i hershëm, është burgos dy herë, njëherë nga Jugoslavia dhe njëherë nga Serbia. Dhe me mentorin do të flasim, do të thonë, për gjithat aktivitet politik që nga fillimi i viteve të dhëta deri pas çlirimit. Mirëseerdhë dhe njëherë në Prizme, faleminderit që pranove më ardhë. Faleminderit për ftesën. Ju si student keni qenë punëtor i radio-televizionit të Prishtinës. Si ka qenë në të periudhë radio-televizioni Prishtinës? Nëse të takë shërbu një krasi me sot. Mund doket i mirë ka qenë. Me që kishte pak frimësim pak më të lirëshëm, edhe kishin zhja kuadrat të mira, kishte gazetarë të mirë, kishte regjisorë, mund të cekë për shembull disa nga ata, regjisori ishte Ekrem Kryzi, ishte Besim Saçiu dhe regjisor të tjerë më të ri që kishin fillu punën e parë aty dhe tregojshin edhe rezultate. Mandej kishte një staf teknik shumë të mirë, kishte inxhiniera dhe që është me rëndësi për televizionin dhe kishte mjaft entuziazëm. Ky entuziazëm vetëm të si rezultati ndikimeve që solli ndryshimet kushtetuese të 74-të së pozicioni i Kosovës në Jugosllavi. Kyçi, a do thot pika në qendrore është 74-shi. Dhe ai entuziazëm na sjell deri në 81-shin ku mandej u bë një thymje shumë e madhe dhe vazhduan ashtu që do ti përshkruajmë situatën. Si pas jush, duke qenë edhe akter, i përfshim në këtë, pse ka që shkur dhe zxati kjo periud e një farë, kushtimisht thëjemi, për ndritje të Kosovarë? O, unë kujtoj që aja është lidhë me Republikën e Serbisë, me pushtetin qëndrorë, për shkak se Serbia në asnjë mënyrë nuk ishte e kënaqur me pozicionin e ri i cili ishte krejt ndryshe për ati që kishte ma për para. Dhe thotë mundësia ndikimit, mundësia vendosjes në federat, mundësia të gjitha elementeve që sjelte 74-shi, që sjelte nuk i shkonte, nuk i konvenote, ishte shumë disfavorshme. Imaginoni dy vota në këshillin e federatës kundër Serbisë nëse do të ishte nevoja, që përpara skemujt me Vojvodinë. Po, që përpara skemujt me pas ëndër. Do thotë Serbia ka pas primatin dhe jo vetëm në këto dy krahina autonome atëherë si quheshin, po edhe në disa rajone të tjera, në disa elemente të tjera të Bosnjës dhe Hercegovinës, Mali i Zi. Do thotë atëherë Mali i Zi dhe Serbia ishin dy vota në këshillin e federatës. Tash, ky balans i krijuar prej pas luftës, prej 45-shit, e deri në 74-shin, u prish. Dhe që atëhere, që mas analizës sime, që atëhere, Serbia është përgatit që ta rikthej pozicionin dhe të prish atë pozicion që fitoj Kosova
dhe thot të diskualifikoj atë pozicion që e fitoj Kosova me ndrimet e kushtetuese të 74-s. Në një farëfor me kjo periud është e ndërtën këtë shtyllën kurrizore të shoqërisë kosovare në kuptimin politik, arsimor, edhe në kuptimin ekonomik dhe social. Ato vite të shkurtra, së është shumë shkurt. Shumë shkurt. Ka një bëm e në shumë lami të rëndësishme të jetës politike, shoqëra, sociale, në përgjësi, arsimore, shëndetësore, në gjitha lamit ishte jo vishë entuziasmi i kotë të kështu i thatë, po kishte edhe punë shumë të madhe dhe një arritje shumë e madhe. Dhe thotë Kosova për shkonte për para me hapa shumë të mdhej. Dhe kjo ishte admirushme për shumë mërsi, sepse njështë fillun me një peshen aty në ndryshimeve dhe pse jo me një transition që po marim pjesë në një kohë kur povehen të themelet e një shoqënie tashme që i premtojke. Vjen të altënita si një traumë, dhe më thonë është një ndërhyrje... Unë e thonë si një tsunami. Po, dhe më thonë të altënita disi... A ka qene para parë? A keni mujt me vrejt në atë periud të dhe të njëtën? Unë atëherë, mujt me thonë, demonstratat e më zunën Beograd. Dhe thusë kisha asë një ide, se ta kisha ditë bile që dhe të ndodhë dishka, ose po përgatit e dishka me ndodhë dhe tjilë, ose si shashku, kisha shty, kisha me marë disa materiale filmike të sivet, ne i trajtojshim në Kosutnjak në atë qendrën e filmit në Beograd. Aty ku është avala filmi, kënë e kësini, kretë ka qenë njësi imitacion i Hollywoodit atje në të studiot e atëhershme. Dhe po visha kënëjnë dhe pa asni njohtim të kërkujnë, po vinë po dujevë, që kalohi ka po dujevë dhe po vite të gjamia lapit, që i thojnë, që i thojshëm në një terenja tjerë që ishte ashtu i popularizum, dhe më thanë që është orë policore, më nëri policia deshëm vrau, që i kësha thujore në policore, ishte pa imaginushme atërë. Dhe bashkë më shoferin menzit që i shpëtum, disin ata panë që jemi të hutum, që s'kemi në informacion, edhe tjera ka shumë aty detale që dëbojnë me usmentë. Po, unë zërëm për aty dhe unë kom pas shumë problem me shku në banes time, ku banesha me familje, së duke mira ka jashtë Prishtinë, skrejt, ka kërmija, djenë në prahara, me shku në bregdilit. Nuk e kisha idejen se do të ndodhë në gjana tjilë. Dhe thot, nuk kom pas asë një lidhje me që po përgatitet, që ka po bëhet, dhe pse po bëhet. Si pas ju, si erdi diri të kjo? Vitët për menzën e studentëve për... Unë me dhe që Serbia ka dorë në vetë aty relativisht të fort, dhe aja është përgatit dhe e ka rujtë momentin kur me e fillu dhe si me e fillu qashtjen e eliminimit ati favori që ja prungi kushtetuta 74. Dhe e zgjodhi, e përgatiti dhe e zgjodhi të thënishin e demonstrata që fillojnë menze. Ka një shpjegim ose ka një tregim që thuo që të altënitën e ka gisht e Enver Hoxha? Qo, politika e Enver Hoxhës për atëherë, si ka qenë, të altënita e Shqipërisë ishte një problemi madhë, jo vishkomtar, po gati mund bohi edhe ndërkomtar, po shkak të fëqinjëve që kishte për rreth, po shkak të tendencave shëgullore të aty në fëqinjëve që të tjetë Shqipëria si tërsi, tjetë në kohadër të Jugoslavisës, në kohadër të vendeve tjera për rreth, dhe nuk më rëmendja që Shqipëria ka pas mundësi organizative, mundësi kadrovike, potencial, intelektual, me bo ndërhyrje tila dhe me pas sukseset tila. Sa dhe që na, nga 74 e tutje, Shqipërinë e kem pa pakes me një simpati matë madhe, e kem pa me një
Ose ishte edhe e mundësia e levizjes. Edhe e levizjes. Komunikimi. Nuk ishte mo aja perdja hekurt. Ata fillun të bojnë disa lëshime, nështë ta dekorative, kështu ma shumë, por i bonë. Dhe kishim edhe televizionin pak shqiptar që e përcelshin kënejnë, përcelshin pak atjetën artistike, atjetën kulturore, ato shka cenzura e konsideri këtë që mund të qfaqet. Dhe unë nuk e njoh pak sistemin shqiptar, po nuk e besoj që ka pas qëfar do qoftë potenciale që kryon atë. Nështëta Shqipëria, jo nështëta, po më siguri, Shqipëria ka ndiku mjaft e nëformimin të themi patriotik të njerëzve në Kosovë, mirë po një organizim më ashtu që fare do thot një eksploziv vaqë madhë i energjisë në njerëzve në demonstrata këse në pamundën të kryo Shqipëria. Në tëllë të njëtën ju bini në burgë. Cila ishte arsyja, aktiviteti ju, qëfar aktiviteti bëtë që përfundut atë? Ju një madje në një foto atë ikonike për njerëzit që nuk e njohin në salën në gjyqit me Ekrem Kryeziun, me Halil Alidemet dhe një dhejt tjerë për mas që nuk shihen në fotografi që është blau i Ekremit për shemë dhe për shemësire që ka një mërin njerëzish. Cëllë është aktiviteti ju që përfundut? Duhet themë që në fillim që ne nuk ishim një grup si shë në akuzon atëhere akta akuza. Nuk ishim një grup, nuk ishim sidomos jo një grup nacionalist, po, se i takojshim nacionalitetës shqiptar, kështu biologikisht, ishim tonë shqiptar ishim, po, nuk ishim një veprimtari të organizume, e cila në nënkupton veprimtarine e një organizate, cila është kryu me këto qëllime, ka këtë program, ka këto regullat punës, ka këtë synim, ku do të arri, etjere, etjere. Aja nuk ishte realiteti jonë, nuk ishte. Ne ishim mbledhë, se mbledhë shumë edhe për para. Aja shpia e Kremit, e saloni madhe e Kremit, ka pritë e ka përselë të shumë njerës, që edhe sotë këse dite, përmendën për të mirë, përmendën për vepra, përmendën, mos t'i përmendën për posë u këshinit e Alilit, e Arber Gjaferit, e ku di unë e shumë njerës nga e ko i kom njohë të Ekremi, si kurse edhe u këshinin për shumë. Në një farë forma i saloni ka qenë në një farë vend piktakimi i debatit i njerës. Sigurisht, dhe nuk ishte për njerës i është, për asë njërë si tjetër, e takimin në to ambjente ishte, qëllimi kërësor ishte debatit për aktualitetin, që unë mëndoj që nuk parësit të nëjë vepër penale, interesimi sësi do të vjen e ardhëmja, se ku qënë kjo, se që po bëhet me studentat që po inëzerin prej fakulteteve, prej konvikteve, si bëhet puna atyre, si do të vajnë punt në kuptimin e përfundimi studimeve e të registrimit e gjeneratave tjera dhe do thot ishte droja shumë madhe që t'imponohi vetë vetiu që flite dhe mos flitëshe për atë aktualitet për që atë flitëshe. Ne ka mundësi që njerëzën të ndryshëm, nuk ju ka pëlqy toni dhe përmbajtja e asaj bisede që i kembo edhe në një herë dhe deklaratat jo, publike, jo, për shtyp, se s'na vetë këkush për atë gjana, po dhe deklaratat në vende tjera, përpos asaj, nuk ju kanë pëlqy, ka mundësi edhe për shtetit, si ka pëlqy, po ato nuk kanë përba asni element të inkriminum, nuk kanë pas që me na akuzu për vepër penale dhe me na bo bashkë, se si na kanë bo bashkë, unë nuk i di. Po shumice nuk i kom joftë atje në gjatë gjukimit e gjatë hetusisës, nuk i kom pa kur, nuk kom një kur për ta. Ka mund me njoft Halili ose tjetër, mirë pa ato kanë qenë në kuadrët një shqetësimi
njerëzor, intelektual, një shqetësimi të njerëzve të cilët e kanë për shqetësim situatën e popullit vet, e vendit vet. Ju pyta më herët, me çka ju ngarkonte akt akuza? Akt akuza në ngarkonte se jemi në shumë momente, raste dhe vende kemi, jemi taku, jemi marrë vesh, kemi kryu mas pari, kemi kryu grupën armiqësore atëherë, që kishte për qëllim ndamjen e Kosovës nga Serbia dhe nga Jugoslavia atëherë, si tingëllonte ma bombastike, dhe bashkimin nësaj me Shqipërinë, qësi nonsensit, të cilat asë një vend nuk mund të, ju mund të mërë një diku atë akt akuzë, se unë gjatë luftës mu ka kalë të shpija krejtë, vërdit mu ka, është kalë krejtë lagja, jo për shpija, e shumë pak më kanë me dokumenta, dhe shumë sene që flasë tash, ose që du të flasën tash, ose du të shkruj, du në jam ja lupë dikuj akt akuzën, për mujt me e, si më thonë, me i dalë zatë që se fjallit që po e thonë. Jo, aty u dënu të... Ishin pjesë një shabloni, që shumë kuj i tingëllaj këtë qashtu akt akuzën. Nëse kishë në i sandë që policia ja e dike, ose asë, ja kryeshin si argument, ja bëshin. Jo, aty një dënu me 7 vite, për hirtë para. Po, me 7 vite. I keni majtë burgë 2 vite. 2 vite. Të gjithë, në anë blokë, i kemë majtë, do thotë ka 5 vite më pak, përshka këtë Jugoslavia ishë atjere akoma, dhe ne vërtet avokat tonë i bon gjitha fazat e ankesave dhe nuk patë fort sukses, bon edhe atonë që ishte e fundit në gjykatën federative. Dhe thotë ku gjykatësit që i vendosnin në gjykatën e lartë, pra federative që i vendosnin për ankesë për rastin e tonë, i vishin nga Slovenia, nga Kroacia, ishin nga gjitha republikat dhe krahinat autonome. Dhe kështu që ata, disa prej subjekteve politike të Kosovës, kishin paraqit çështjen si delikate dhe si duket edhe janë angazhuar drejt për drejt që kjo të zbutet disi, përshkak se s'ka asë një bazë juridike me cilë në nesër ose mas nesër mund të thomi janë faktet, pra ato janë dinu. Dhe ata e zbritën që më tëver kush dhe atëre sistemi juridik nuk e ka leju që të hisit më tëver se gjysa dënimit të shqyptuar nga një gjykatë lartë para prake. Dhe kjo ishte më tëver se gjysa e dënimit dhe ishte habitshme, se si dishim detalit, ishim në burg, kishte shumë faktore, e murën vesh për kryetarin e gjykatës lartë të Kosovës atëherë, më ndej, murën vesh edhe për një që ishte angazhuar atje nga Kroacia, dhe disa emra tjerë të cilët kishin luajt rol për me u bo ashtu si u bo. Dhe më kujtohet, kjo ishte një shkas që kuadri nga Kosova, që ishte kuadri, kur them, që ishte në federat, pjese e federatës, tha piskati bërtitin nim me sa zonë që kishte, se dhe fotografia ishte atil, u kërcënu publikisht se të ku janë gjukatat, ku janë gjykatët, a janë të Iridentes, apo janë të Jugoslavis, po të dhej. Në nëshin kunder? Po, ishin njërë të drejt për drejt kunder. Në këto dy vitet e burgut, pase që jeni në atë fotografin bashkë me Ukshin Hotin, e Krem Kryezion, a keni pas komunikim me Ukshinin, ose... Ukshini ishte në Dublan, atëherë. Kremi ishte edhe një ko ka se në Ljubljan, po gjatë Etusisa e ka se në Beograd. E Etusini kemë bëhë kretë në damë, për mësme qenë mundësia e ndoni marveshtje, ndoni, ku e di une, ndoni tendence për të mbulu krimin, ose për të
bon e marveshje, kështu që e qëtën siklet, e qëtën siklet gjukacin ose prokurorin. Kështu që i ka si, mund kanë tregu më ndej, masin jemi pa Masburgu, e kremin si dëmos, e kanë, psikikisht e kanë maltretu qatë shumë sa, ta zdisha mo, askurë dit, askurë është natë, me kanë përflasë, a i kanë ajetë në Beogradiku. E dim që kanë ajetë në Beogradiku, për shkak se familia i ka shku aty me e taku, me vizita. Vizita e kanë po ata, po një dy orë thë para vizites, u thajsha me ato mjetet e policisë dhe dy orë që s'ka pa kur gjohisht dhe dy orë mas e visha në të vendin ku që në vendin. Dhe krejt izullu. E ju që shkini kalu në të piru në hetësi? Une kom kalu shumë këtë gjithashtu, s'kom kalu ma pak këtë se kom met këtu. Shumë. Kur se marrote, dhe thot, kështë një tretman, qështë të shuja, një sjellje aty në e egrë. Lypshin gjana që une kur si isha nej. Kërkojshin përgjegje në disa njëharje, në disa sende që ishin nonsense, ishin kufit dhe të shmendurisë. Që ata mundet kërkush, ata i bëjshë në to se nuk kishin nëj element që ja kishtë të qu policia ose organet e jetësis ose të debes, që kënjë i ka bëjshë të ashtarë, lypni dhe ta përëndon dhe t'ja bëjmë akta kuzën. Nuk ka pa asë asisan, asë për mu, asë për e kremin, asë për kërkon. Dhe gjithat në këtë, ju në kodrë të kësaj akta kuzë, nga jetësia ka pas kërkes që ju të jep një informat në lidhje me numrin e ushtarëve që... Ka pas interesin njerëzve... Qyshirë dhe të deri këtë, a mund është me shpjegu këtë? Unë kam bashkënu me Alilin në kuadër se Ajmiraj me pak ma... Alilin atë fotografinë është në... Alilin e Ridemen, ishte sekretar... Në pjesën e djathë, në fond. Në fakultetin, në universitetin e Prishtinës atërë, Fakultetin Filozofik, ishte sekretari. Dhe aktiviteti ti ishte pak, jo i dushim, po ishte pak më agresiv, se sa, a i kishte disa, kishte gjetë disa, kishte kriju disa lidhje, dhe manë të lidhje me ambasadën e Shqipërisë në Turqi, dhe dikun Zvicër kishte një lidhje tjetër. Dhe ata i kishin thonë nëse ka mundësi që ti dim sa ushtarë kanë Kosovë që janë ardhë për Serbisë dhe i kanë përforcu. Gjatë një bisede kështu, kishen për ne, për sigurinë tonë, kishen mirë se ardhën me i ditë. Dhe si dhe mësë... Dhe kishë përbë edhe lajmë. Edhe lajmë, edhe një mundësi intervence në organet, dhe thëtë në elementet ndërkomtare, si Kombet e Bashkuara, si Këshillë Sigurimit, si gjanët tila. Dhe qashtin e studentve, që tash i kanë, këto masat represive, i kanë kapë mas shumë të studentët, dhe i kanë preshtu prej konvikteve, ju kanë ndërprej studimin, nuk ju lojnë, kanë bërë regullat tjera për pranimin e studentëve të rije tjera tjera, a kemi mundësi me ditë për i teja? Me ditë dharbat. Unë e së disë së këmë përcelë të gjana, po do të përpisna me bonaj, tentim që ti marrin vesh këtu. Se si do të bëhë, se të të bëhë, nuk e di, po kështu orë qashtë. Si u mërën vesh këtu? Unë e mërë vesh, si për shamu, një njësie madhe tankiste, në kryme Ratko Mladisin, atëhere, a i ka qëndru disa mujën, mos një vjetë që ashtu ka qëndru... Po flasin për tëllë të njëtën. Të njëtën, po. Ratko Mladisi ka qënë në Gjakov. Po, ka qenë në krytë asaj njësie që... Kërësori masakrës e Srebrenicës. Qashtu, qaj që tash po dënohat me burk për jetëshëm. I dim, pra, ku më diqin krejtë, po atëherë nuk dishim në isën për të shësë në kishëra me pasës i interesimi. A ishte shefi i krejtë asaj vije kufitare që ishte me Shqiprim. Kje ishte pak shqitsu se mund plastën në ndoni invazioni pa parpam në vetë teritorin e Shqipëris për të mbulu në i rasta, për të fillu në i rast qeter, në i situatet cila mund të vindë nga këto trupëllira, nga këto
trazira që bënë në studentat. Mirë, zotir Kaci, po, për me bërë një informat atje ka qenë shumë probleme. Shumë probleme. Unë e mora numrin e ushtarëve se problemin e tankseve dhe të autoblindave tjera që erdhen, kishë mujtë mi marë për 10 vetën Gjakovë që i kanë në gjekë, kështu kanë jakën jasë, kanë rarë në për qendrë qytetit. Ajo ka qenë e letë, po, sa ushtar ka plus, unë e mora prej një shoki që punante në furën e bukës, në fabrikë në bukës në Gjakovë, edhe i thash komni që rritë, në gjatë bisedhe, kështu komni që rritë produkti, prodhim të rria, rritë në këto ditë. A mund shumë ka zuzë sa kini matë madhe, sa ma shumë, thashtë se me shikujtë do të meni roga me tepër, për shumë dhe përmë interesant. E tha një shifëraj, që ishte rritë për një, shpo disa herë, ma shumë se sa për para që ka qenë. Dhe prej sajtë me formullë thjeshtë, matematikore, dullë, se sa njerës kanë hongër ma tepër bukë, që ato ditë që jo në ardhë për ishtas, edhe dullë numre e ushtarve. Që ka qenë dhe dhe të vishtë... Mu më të lypke ty pas më lypke... Mu më lypke... Ka erë dhe të kënumër. Ka erë dhe të kënumër. Diku ka rjedhë në isa, nuk e di... Sigurisht që nuk e kënë ka të zukur rjarë. Po, me kalu në për atë hetuasi atëherë, mu më ka kushtu, dhe thërë isha nëllë të Saki dhe Kërhina në burg, dhe kërë në qënë në masi u kryin jetimet, mas 6-7 muje, në qënë një grupën në Prizren, kështë Azem Syllë aty, kështë Jakub Presnici, ishin disa që në qënë që atëherë bashkë në ta në qënë në Prizren. Bile mu bashkë me një makinë, ishin dy tullën, me një golf policisë që në qënë dhe në Prizren. Njëherë u frigova, aja rruga e veternikit e shkumja drejtimit, anaj dhe shpona qojnë një drizovë. Së nuk e disha, kur mas të e u këthyn, e, thash për zënë, dhe se në kanë pybje. Dhe me u rehabilitu pak, kur në mati mjeku i burgit që i pranoj kësë Cecilin që i shkumë atje, shkoj dhe i herë, thash drupi e këshyrën, vagën në këshyrën, sa shumë pak me e ki, sa shumë qëto që i kamë në qatë bajtë, 46 kila i kështë. Prej në lejtë? Prej në lejtë 2-3 kila, 46 kila. Isha met, isha dalën prej, që shtojnë për shëretit në sonit kërët. Ajo ishte edhe për e kremin kërë e kompama se në gjukatë, edhe për Ukshinin, edhe për Halilin, ishte e njëta fotografi. Do thotë, ata këshin bujtë zitë ullinit, gjatë gjithë kohës që kanë qenë në Ljubljan, në Beograd, edhe... Dhe për filterat hetuesis. E të mërshme. Mirë, kjo është pjesë e parë, për cilëse ishtu e rëfimit të viteve të kohës Jugoslavijës. Po. Ju pas burgu kur dilni, me gjithat ju përveç që jeni edhe rocker, keni qenë muzician. Kom qenë rocker, kom pas grubin, kom pikturu, kom... Edhe gradualisht... Kam marrë edhe me muzikë popullore një kohë që e du shumë. Kom bërë punën e një triut që për atë kohë ka qenë shumë atraktive. Ka qenë, sidomos që ashtë e muzikës, ka qenë shumë... shumë me interes për të rritë, sepse ka formuat kontaktin me një masë, me një pjesë matë madhe të bashkë moshatarëve të vetë. Ishin atëherë trendet e tila, ishin Beatlesit, ishin Rolling Stonesit, ishin mjaftë grupet të cilat i njifë të krejtë bota. Dhe ti e bëjshe punën e një triu i cili mund të tishtë në atë kohë në qatë moshë të bëndë të njëtë në punë në Gjermani ose në Francë ose ku dhe qëtë. Mi po i majtë nuk ishe? Jo. Mi po pas doljës e burgut, aktivitetin politik pastaj e vazhdën në një organizat ose me njerës të cilët po thujse se janë të majtë. Krejtësisht majtë ishte. Krejtësisht majtë. Po kështu ishe shumënse ishën e ashtu dhe mu ma mund menja që do të kemë dëpërtim ma të letë, do të kemë influensë ma të madhe, do të kemë një mundësi që të ndryshoj mrenda për mrenda, se me ndryshu duke
bërtitën rrugë se majtizmi është kryshtu, se ne nuk kemi nevojë për ne kem çështet kombëtare të pazgjidhura dhe nuk na zgjedh majtizmi dot, sidomos jo ai i Shqipërisë. Me i thonë ato gjëra atëherë ishte heretike dhe ka qenë problem. Shumë problem ka qenë. Ju angazhoni në frontin e rezistencës ku udhëheqësi ishte Beadin Allaçi. Jo, fronti vjen më vonë. Fronti po në LPRK. Në LPRK. Në LPRK. Po, fronti vjen më vonë. Po, i çun ndër njerëz që të më kontaktojnë dhe të më marrin mendimin, dua apo s'dua që të inkuadrohen në përbërje aty. Unë më konsultova me tafrit e mi, me Kremin për shembull, me Halilin atëherë që ishin aty dhe se di Halili ka qenë burg hala apo jo. Po ndoket hala ka qenë burg, a jem përgjarep se ka majtë burgin. Unë e ku majtë në prezen në pjesën, kur erdh ai vendimi që janë hek 5 vite, dola për i prezenit ka majtë për burgit. Dhe e konsultova Kremin dhe më tha, nështë është më mirë kështu me ndiku, me zbut atë ortodoksi agresive dhe me kontribu sa të pakën në dritim. Dhe unë pranova mas një kohë, e më takun me disa njerës, ma dhunë dhe jamën konspirativ kështu që më thirën. Ishin që i kemë fanë për filma së fnisë, ishin që ato shablone, që ato elemente. Si që ishte a jemër, se ta është ka kalu ku? Shoku, si e këmë pasu. Po, jo shoku gafë. Ishte shoku Mustafë, më ndoke, që është të dihë, më rejmë, jo, Mustafë, po, shoku Mustafë. Mentor Mustafë. Po, thatë përgjizët, thashtë shumë më përgjizët. Dhe e filova jetën klandestine dhe si shmu do kë parës bëllu për me doja, thashtë kjo punë me qenë i lirë dhe me qenë klandestine, me umë shefë për i dishkafit imazinare, dhe thotë me... Nuk e më konvenoj ke fare. Por, me gjitha te, më duke si një sfid, dhe ishte një si dishka që e më irritoj ke që të balafa qohën. Këtu, kur u angazhuve në LPRK, ju u angazhuve si nën kryetarë. Po, atyre kishin... Kryetarë ishte Beadin Allaçi. Beadini ishte. Atyre kishin ndodhë, ndërko, kishin ndodhë mjaftë që regullime në të strukturën klandestine në Kosovë dhe kishën me të shumë venë në shprast dhe ajo kërësia atyne ishte kishte pësu dekompozit madhe. Dijen ato raste dhe jëtë vrasjeve, jëtë dhekjeve dhe tjetë tjera. Dhe mu disi me mërdë një ofertë që t'jem më zxodhen, që t'jem si nën kryetar i degës së LPRK-s në Kosovë. Se kishte LPRK-s dhe në Zvicra, kishte në për Gjermanie, ku do gjithandej në për Evropë. Dhe në qatë pozicion, unë kom fillu me hullumtu cila do tjetë hapsira ime dhe veprimit, dhe shfarajnë këta njerës, s'ka me ndojnë, për ndryshë ishin njerës të ndershëm dhe s'kish kujo në drejtim ishin mjaftën regullë, po punën që e vojshin, ajo ideologi, ajo i shtërëngon të shumë që t'jenë produktiv, që t'jenë të vyshëm, që t'jenë të rëndësishëm për komunitetin, për kombinën përgjësi. Dhe unë të ndohë me bo, në dishka, bile një herë, në një mbledhje e qita si propozim dhe insistova që ajë tjetë propozimi degës këtu në Kosovë dhe të shkon në qandrë që ishte në Zvicër. Ishte kërkesa ishte që të ndrojmë statutin e organizatës, të ndrojmë format e punës, të diskutojmë... Më thonë të ndrojmë, kërkesa juaj ishte të ndrojmë një bazën ideologike. Sigurisht, sidomos kjo ishte e fundit, që së smusha për një herë, për shkak se thesh në t'ju bjenë pak ma letë, mështë t'i bëfason me gjujtë me një herë ata, thesh
propozoj që të bëhen disa takime në Dvinë edhe ata shok që janë pi i qashtin atje, dhe të bëhen disa takime këtu mrena, dhe të vendosin e vlenë, ku na qënë kjo, apo duhet të ndryshojnë. Si u prit? Si u prit kjo? Shumë kesh. Shumë kesh. U prit kesh. Edhe unë bire shkova pra të punë, herë në parë që ku pasë. Su si edhe me gatë. Po, atje. Si Trotski. Atëherë shkova dhe vetë kam shku atje në qender në Zvicër dhe ju kom thonë... Po, më interesën se ma keni shpjegu shumë a herët këtë, po du me unalë të kjo pikë, se në fakt këtu edhe fillon një farë karriere juaj politike... Përfundon një dhe fillon tjetërë. Po, ju shkani në Zvicër ku ishte qendra. Po. Dhe më thonë qendra e LPR-kës. Po. Lëvizja popullore... Marxiste-leninishtë, në fillim t'ingëllotit e shqiptarëve në Jugoslavit për para, për u hesin ato, dhe ato shka ndrunë atë... Edhe ju shkut atje? Atje, dhe paracitat në... Takimi ishte me udhëtsin kërësore të Lëpërgës. Prej vlasë dhe Gjemajli, Emrushi, Vlajvet, ishte Gjavithaliti, ishte Aljameti, ishte një vajzë gru se di që para statusi ka pas gjyle i theshin për para edishin për dujev ka pas marë pjesë e në demonstratën me gjyle e veshëm me si shodhe kalisa që është kishte një imazh kështu që e rrethonte shumë simpatik dhe e bisidum këtë qashtje dhe unë thash si e pritën ata? Pritën mirë dhe sa s'filoha me fol dhe kur filoha me qitë e propozimet bile i thash pjesa ideologjike duhet të trajtohet njërë shumë seriosisht, të pyshim edhe elektoratin, si me thonë, të pyshim edhe njerëzit të cilë të janë pjesë të kësaj levizje dhe të marim mendimet, së pëtëm unë në mënyrë temen, kështu mënyrë përshale me u thirë në këto ndryshime. Thashtë të mos ideologjizmi, si të mos programi cili tash veqë nuk e kemi luftën në Kosovë dhe nuk mund pretendojmë që t'jem njërës që angazhojmë politikisht e mos me ditë që do t'na vjen nesër. Jo, kur t'i shojmë tenkat në Prishtinë, që atëherë me këshyru shka muj me bo për një e këtë ytëse, se e më kujtohet kur ndodhen demonstratet, është një botim që ka dasë fundin nga Institutë Urbanologjik, ku janë rënë një material Serbisë, nuk përdi ka e në rase se më interesej libra, dhe polizej aty shumica e shtyne organizatave klandestine që kanë vepru në Kosovë, janë themelu mas demonstratës të Athenishit dhe kryesisht vendi ka qenë konvikti studenta. Dhe thotë, ata nuk kanë pas një background ku me di shfarë për para, dhe jenë bojë që atëherë, jenë bojë shpetë shpetë, jenë bojë atak, pa me ndu që shabë bojën e të këllojën. Si u pritë nga udhësia LPR-kës? U pritë shumë keshë. Ajë krytari që ishte atëherë, Emrushi, shoku Emrush, tha, kështu me një pozë patetike, për me imponu, tha, vetëm kafshët, tha mbledhen pa një ideologi. I tha shumë, nuk di për atë moment, për unë di një shka që ideologia, mas pak të i vynë, së dëmës aja komuniste, i vynë Kosovës, mas pak të i vynë Kosovës, ma shumë nështë e kishë vytë mundësia që të përgatitime që luftën e kemi shumë afer, dhe marim hapa në organizimin e asaj shka duhet, shka mujim, fillimisht, dhe thotë fillojim në drejtim dhe të mos në za, si shumë herë për para në historit, mos në za pas një kilë shëqerë, si thojnë me zonë Bajrami, pas një kilë shëqerë në shpi. Dhe thotë krejt pa përgatit. Dhe kjo dhe të ishte aja që unë po insistoj, me shku në njërë graduale, me e publiku këtë, publiku në Rogozë, si thojnë, në Antarësinë, dhe me ju sfigu pëse po bohën këto ndryshime,
Dhe më shpjegoi që na s'kem kujo kundër shqiptarëve në Shqipëri, po kem shumë njohuri që atje nuk shkojnë çështjet çashtu siç kemi pas sefna dhe komunizmi ka bë katastrofë në atë vend dhe nuk kemi nevojë na të kthehemi mbrapa në zhvillime, në koncepte, në ide, në shumë sende se si po shkon Evropa sot dhe në çfarë niveli është. Këtu ndahen... U prit krejt kesh. U prit, këtu ndahen qapi shesiri, ndahen... I ndahen rrugët me lëpërkën. Prej atyrit. Edhe e formon... Si kom taku kur mu. Atyre, fillova me menu seriozisht që nëse jom për qatë ide dhe ata shok nuk e pranohen së t'il, atyre duna me gjithë të tjerë që e pranohen. Dhe për që di, shumë njerë që ishin e në përkë atyre, që ishin që unë i njifësha për safërmi, që i takojshë a shpesh, bëshim në i bised, në i kështu, dhe ata më njifëshim, dhe i takova ata, kishin nga tishme i shumë të madhe. Ishin pët njëjtit mendim, që unë musë pa mërë këmenja, unë thesha duhet me bëhë fërshatë, që si ti bindi, adhe se kur ata me një rrugë shkojnë shumë gjatë, atyre ofshtirë me i... Me i këthy në një rrugë tjetër, me ndryshu. Po, u do këthu se janë me një ambjent pa... që tojnë pa... si sindika që nuk ka... si nuk ka pesh. Jesin si invasion. Pa pesh, pa gravitacion. Dhe dhe po i thëmë që ishin të... Përpos Beadinit që nuk u pranëncu, thash unë apet, dhe pse jemi nda kesën e në Zvicër, thash apet, unë jemi i gacëm ti pres, edhe ti qoj në Shqipëni, se ata smushin, se së veshën jemi të ndjekun, me ndjekun isha unë, aty që sa po isha dalë i burkit, dhe s'boj fjalë për ndjekje, po Alia Meti kishtë një qëndrim i vetëmi i cili dalante për jatë në tjerëve, tha, mos u guti, kërë në trinë, tha, sonë të këtu, tha, unë po bisedoj pak me te, të ke fundit, tha, fraksionet në një parti ose në një organizatë, janë gjohë e mundshme dhe e zakonshme, dhe njështë kanë drejtë të kenë mendimin e vetë. Kështu u shprehej që më habiti. Dhe unë vërtet shkohë, më ndaj, dhe u takoha me ta në shpitë tine, dhe natën e bona, nëse nuk jam gabim, të avni dhe hari. I cili ishte i pëzmetun shumë për ato shka unë në shpreja. Nuk pajtoj farë. E pashën në reagim që kishte. Po, për mu zbajke, unë s'kisha pritë që nuk bajke nej përshtypje të kese, a ishte një njërë që kujdese, nëse është avni dhe hari. Një avni ka se në këshilin qëndror aty, tash tjeta, edhe më përngjan pak nësi në këtë që është sot dhe një dhe më mendoj si ka se nëj. Më Alinu ndam shumë mirë dhe i thash Alinu... A tu ka qenë edhe Gjaviti, po dhe ti ka qenë rëndësishme? Gjavita Lidi? Po, pa, pa, edhe a ishte bashkë në të tjeret. Nuk u prononcu që jam kunder, që jam pro kësaj ti elementi. Kështu. Pastaj unë erdha këtu dhe fillova ti takoj njerëzit të cilët... Të cilët me cilët mund për afrumëshë dhe ndërtove... Mas pari, du të them para se të bëhet aj të bimi i parë si të bimi që e vendosi të kryohet organizata të politikë ushtarake, fronti rezistensës, në të dhesh. Jënë bëhë disa takime, disa tentativat vogla për me imledh njerëzit me bisedu me ta dhe me i bo bashkë. Filaj me një shok të ajme një cilis kishtë fort lidhjen politikas, nuk kishtë në i... Mirë po, kishtë një aftësi kështu ushtarake, të cilin... Unë e një fshamati prej për bankave shkollës mesme, po i thomë nejmë krasnisi që vëtë. Thomë nejmë, kipër të dikon këtu që mund është me në asi, kam shtu një punë që nështë a ishë njës bashkë me bëvë më shku. Thomë, po më njëhtë tisa. Dhe takimi parë u bëtë shpia
familjare në Hibitycit e në periferi të Prizrenit. Dhe aty u takum 3-4 vetë, bile pos në hisë edhe babës ti që ishte shumë entuziast, që mika të fjalë, nuk kom njofë tjetër, adi nuk kom njofë tjera, aty po shame maturi që mos ketë nëj konsekvencë ma të nëj. Dhe ma vonë, në Gjakov, takova si njeri qëli e më boni përshtypje për konceptin e ti dhe më boni përshtypje për qëndrimin e ti ndaj disa probleme madhore kështu, që i kështu drejta, por që ishte në LDK. Ishte e udhëhesta degi në LDK-së aty dhe një forumi të partijak të gjitha partive që ishte i përbashket. Bo, ashin atëherë do kësi organizime dhe bisedova pakës dhe aju u shpresë se ishte së kolë dëbruna. U shpresë që tash nuk ka më organizimet natyres ma tepër agresive si s'ka qenë për para ato organizime shushtu, do t'a zhidhe me demokraci, do t'a zhidhe me bisedime dhe do shkërëhomi nga Serbia njërë pasor. E i thash, pak e që ditës, me i thash, po, e diskutu në begi zjatë, unë argumentit e mija dhe ajtë dvetët. Dhe në fund, u murën vesh vesh me një pikë që të takohëmi pra. E edhe u takumë, a i kishë marrë edhe një shokë dvetin, që u e Fatlik Lilla, ishte jurist, dhe edhe së kolli jurist ishte avokat ishte. Dhe ata të dy erdhen në atë shpinë teme ku bënojshë, e që e kisha zonë me qëra vetëm për këto punë, dhe ishte shpia, një shpia më regullushme, se e kanë kallë dhe ato, e Ilias Sines, ishte treneri i Blaznimit, nuk dija e të në kohë marla, po marshoj pa asë një probleme dhe kur së më ka bo asë një pytje, asë një vrejtje. Së dhe që i shike, po t'in përdali njështë. I thashe, kam përbërën të rrisë sociale. Edhe me Fatlikin dhe Sokolin, aty ne të tre, qëndrum gjatë dhe fillum me kadalale, me moral, me anuka kjo që unë ju propozova. Dhe në fund të pajtum. Kjo ishte më rëndësi për ne, për shak se pozicioni së kohërit ishte shumë strategik për ne. Sepse ne shifeshim që po punojme në ndrejtim të avancimit të pozitës e LDK-s në Gjakov, dhe kem kryetarin me vete, kem njërës tjerë të cilët e dokumentojnë ato. Dhe ne fillum qështu të bojmë një ato fillet fare, një hap për para, në drejtë të kryimit të asajnë. Shkumë edhe njëherë që aty në periferit të Nuhi Bityshe, të shkumë në periferit të Prizrenit, dhe thirëm, pas një punë, janë një mujë ishe, asë dy mujë ishe në për teren, thirëm njësa nga këta që të tjenë më sneni pjesë e... Që ka shumë emna... Po, po, kur themelohet fronti i rezistencës? Po, në 90-shin, me 11-19-it, 1990. Këto që ndodhen ishin 89-ta. Po. Dhe thët ishte funi i vitit 89 dhe fillimi i vitit... Ishte dhe fundi autonomisë 74-tës. Ka, ashtu që. Por, lëtsisht fundi. Përpohesh... Në një farëformi ishte dhe fundi komunizme. Edhe... Shumë funde për një fillim tri të rezistent, të frontit të rezistentës. Qa, ashtu. Unë e kom një lisë këto që... Kër është majtë më ledhja e frontit të rezistentës dhe bashkimit komtar... E kësha ledzu për hirë të kohës dhe për hirë të asoj se kush ka marrë pjesë në këtë. Po, për një është. Kë fronti e ka majtë, është majtë në shtëpinë Palush Palushit, pjesë marrës kanë qenë Mentor Kaci, Sokol Dobruna, Fatlik Lika, Fatos Aliu, Lila, Fatos Aliu, Qerkin Peci, Avdil Krasnici, Enver Haliti, Fadil Curi, Hamdi Ajdini, Halil Kolici, Hamz Jashari, Avdullah
Hasan Metaj, Afrim Orina, Ismet Kryeziu, Naim Krasniqi. Mysafir Nderi Hyda Dëbruna dhe Ali Aliu, kujdestar në sigurimin e objektit, Zenel Sadiku, Adem Jashari, Shkelzen Haradinaj, Ramiz Blaca, dhe Belanica dhe Skender Dëbruna. Dëmonë kjo është mbledhja e parë kur është maj. Këtu po figurojnë edhe disa emra. Po, që tash janë të njoftën që kanë bërë emër me punën e tyre dhe me krejt ato që kanë bërë që janë jashtë krejt Kosova, janë meritorë për shumë avancime, për shumë pozicionet e cilët i kanë kriju popullit tonë dhe janë shpallë. Heroj, janë shpallë, dihen njëhen prej edhe prej fëmijëve. Po, dhe me thonë, pjesë e gjithë këtyre emrave të rëndësishëm, tash do mëzdo përshkak të rëndësisë që kanë. Hamz Jashari, dhe me thonë, ka qenë për degën e Drenicës. Po, që për Drenicë ka pas shumë të tjerë. Po, shumë. Shumë të tjerë, që ata e kanë sjellë. Dhe thotë, unë shqim të akuma për para. Me Homsën, desa nuk ka ardhë atë ditë aty, dhe ata kanë sjellë, ata kanë bërë punën e vetë. Në këtë pikë ju i një zhjellë udhëhesi kësaj? Po, mas diskutimeve, mas se u deshte të diskutohej, janë pikat aty që... Janë trajtu. Janë trajtu dhe ndërto të zhjellët një kryesi, të zhjellët kryesusi, dhe thotë të zhjellët kryetari i asaj trupe, dhe programit të kryohet dhe të shkohet si vans një cilat janë qëllime, cilat janë... Cilat janë qëllimi i frontit të rezistencës? Qëllimi i një ushtrije. Ushtrije? Po, tash formati i ushtrijës, ato janë ardhë dhe të një grupe armatoshë. A ka posë organizimet të tjela përveç frontit të rezistencës që e ka posë për qëllim krim të ushtrijës? Jo, nuk një. Nuk jam, unë e një për me glorifiku pak, ose se me thonë kështu me qëllim për vërtetën, e një është dëshpinë Kosovë. Kur thëmë ashtu, kom qenë prezent dhe më njohin shumë shatra, shumë njerëz, më njohin që kom shku për të njëjtin qëllim, me lutë që të kryojnë ndishka i cili nënkupton tentativat për një element të armatosën, sa do të quët ushtria, do të quën ata si të quaj si guerril e atëhershme e bisedum si ka qenë ushtria irlandese, vërë irlandese ka pas 23 vetë kretë dhe një guerril që i ka të rëndit kretë mbretërin angleze dhe e arriti... A ka shumë ju këshë i këtë si model, Iran? Qatë model. Që mandej, nëse kryon kushtet, duhet me zhjeru ato, me bo një formacion ushtarak, dhe ma vonë, edhe me vazhdu si që vazhdojnë këto përmë. Aktivitetin e frontit ju e vazhdojnë në... është interesantë se ju është rini përveç në Kosovë, e vazhdojnë edhe në Tiranë, me politikën zyrtare në Tiranë, e cila ishte... Politika komuniste e ndë, dhe mund, Ramizadia e ndë ishte udhërsi Shqipërisë. Ju i një taku me Ramizadin, me Nezmije Hoxhën. Po, u duke për mu taku me kryetarin në tërët shtetit, që po e gabova, u duke me kalu një filtr, filtr bregjit ma disa filtra. Ndërta u duke me Agjileshin mu taku, u duke me Nezmijin mu taku, u duke me gati biron politike të tërshme që i keni pasë. Dhe ata me shumë mendimin e vetë që kënjëri bon, apo s'bon me taku kryetarin. Cëllë ishte qëllimi këti takimit? Qëllimi takimit ishte se... Qa kërkon ju prej Ramiz Alis? Prej Ramiz Alis unë kërkova që ta ketë ndjeni këtë qashtë se na po përgatitemi për luftë, që lufta është e pashmangshme. E disa elementet të cilat ishin krejtësisht qarta dhe dukeshin, ishin mjaft transparente. Unë thash, po e parashtroj brengën tonë dhe jo vesh për Kosovën, po në ato momente rrezikohet edhe Shqipëria. Prandaj na vyn një
Na vynë domosdo një komunikim i cili ka për qëllim që ti harmonizoj qëndrimet dhe të mos të bile ato shka ka mundësi të mos të prishet, mos të rrezikohet, mos të dantohet. Që priti këtë kërkes, këtë parashtrim që jam atë rëpizanizat? Mirë, nuk e ka prit kes dhe më pyti se ku keni arrit dhe në i tregova për esërit, i tregova se cilat ishin kërkesat tona në relacion, se më pyti direkt kërkesat të juja në relacion me Shqipërinë. Unë, në këto rrethana në qëfarë jemi, sa ka mundësi mund të kontribuoj, ose t'ju them që shtetë shqiptarës mundet, duj vetë me jasi. Po, a i tha, ajo që në fillim mishtë mund t'ju them, tha është se unë i kam disloku me kohë, një numër të madhë të kompleteve për kampësëri që nënkuptojnë 250.000 komplete që ka një ushtarë, që vesh një ushtarë. Aty ishin, shka nënkuptojnë... Gjithë shka s'ka i duhet një ushtarë, kompësëri. Edhe materialet luftarake nënkuptojnë aty. Sidomos. Unë fola pak për mundësinë e shfrytëzimit teritorit, se armatime mund të vinë edhe nga jashtë, që janë të nevojshme në këto raste, kur eskalimi mund tjeti madhë dhe implikon nevojen e në marrës nga jashtë të armatimit, terenin dhe mundësin ku me i depunu ato mos me qenë në syte të afijeve dhe ke fundit. Edhe për ato u pajtu shumë në regullë është. Unë gjatë e cërive të mija, se ka mundësi se ka shumë gjaje, shumë emne, shumë asit, gjatë e cërive të mija, e në Shqipëri kryum, i thashtë se do të kryojmë, unë do të kryojmë një celul, po jo nga ato komunisë. Bilaj pa thonë, ra komunizmi, nuk kemi mo qka marim në gojë. Mosu merë ma që është e mo, kur i herë. Jetha ti, jo i thash, nuk jam, shumë bugër. Kështu më ka thonë. Kështu më ka thonë, desetivisht. Ta ra, ajo, është i takon historisë, ne nuk kemi mo nevoj me umar, me të kalumen, me ideologjinë e saj, ose me... Do të më ka apërvu që atë kërkesën teme që ja ku më bo e kërësi se lëpërë kësë të tjera. Edhe, i thash, e kam bo një grup njerëzish që do të planifikojnë lufte, që do të jenë në krytë planifikimit të luftes. I thash, i në gjike shumisim, përshka këse i kishë, i kishë pas... Ka pas të bashkëpuntorë. Po, bashkëpuntorë, si për shemull ishte ish shefi i shtabit qëndror të ushtërisë popullore dhe atyre të Shqipërisë. Ishte një ish minister i shëndetësisë, po që tash më vynte për policianin që ishte i qasaj zone, se në ndër planet strategjike ishte edhe reaktivizimi i fabrikës armëve nëse dhe të duhej se atëherë s'punan të fare. S'prodhan të asë një fyshek, s'bën të kur farë. Unë e shqit kësët materialit që e kanë pas për përfitime dhe jetë. Ishte një profesor, një pedagog i shkollës lartë, ishte një oficer i cili kishte marrë pjesë në luftën e Vjetnamit si ushtrus i aty në gorilis. Lëhët ishte pjesë e gorilis të luftës Vjetnamit, që ata kishin bo përshka që ideologike me indimon popullit vla vjetnames që imperializmi Amerikanë dënë të me shparos. Po mu deshtaj, edhe ishte në të pjesë. I gjithë kjo aktivitet, dhe më thënë, ka kosto, ka pos para, si bëj kjo? Po, natyrisht, një pjesë të madhe, një pjesë, jo gjithën që duhet me, mos me paksu kontributin në të një shqiptarve të cilët kanë kontribu në këtë drejtim, sepse kanë besu në esërinë në kësaj, dhe që kanë qenë jashtë dhe kanë punu në Austri, kemë pas një bazë të fort, në Zvicër,
kem pas në Gjermani, sidomos, dhe në shumë vende ku pat mundësi, unë kom bo fondacione për mbledhjen e pareve dhe futjen e tyre në bankë dhe menaxhimin e tyre nga vetë ata. Unë s'kam numru, as s'kam pranu, as një filing, për pas kur i kom thonë të ka ardhë rendi ma pagu biletën në aeroplanit prej për shkakun Zürichit dhe në Malme, edhe dushëm nga pagu. Me fondin që ke, nëse kom qilu aty në Gjermani, ose në Zvicër, dhe ata kanë bo atë pages. E kjo pjesa tjetër këtu, aktivitetit, si se bëj? Shumicën këtu, shumicën e fund të financu vetë, këtu në Kosovë, e edhe në Shqipëri. Në Shqipëri ka qenë një situatë shumë e randë ekonomike, dhe shumë veprime që këtu më kishë desh nëse me i pagu ku me disa, atje i kom pas qmimet që i caktoj qa vetë, po thuj se. I kom pas shumë të jetë, shumë të asë. Mirë, se jemi edhe ka fundi i këtyre minutat, ju keni edhe një raport, një lidhje me familjen Haklaj. Po. Cili ka qenë kërë raport edhe sjerë diri këtu, edhe si pas jush, ne kemi dëgjuar për këtë familje, kemi parë dokumentar, informatat të ndryshme, flitet shumë, mirë po në prizmin të uj, kush është kje familje? Unë janë të akua dhe më celebration. Po. Më celebration nuk e ka... Së din, nuk e ka... Ju ta kemë është në vitet e ndëdhejta me celebration. Po, që atërë, nuk e ka gjithë shumë, po mi se dhe atë e më të akua, se edhe celebration është e faktor, i skenës politike të atërshme. Shumë shpejt do të bëj. Do të bëj president, ku da di unë, gjitha ato, unë i kisha parasysh dhe pëse mësme e taku, që amë kushtojke. E kom taku në selin e partijës atje, dhe i thash, përshka e mardhe, dhe i thash se e më ka majtë në manë gjithmonë, kur më ka taku, rasisht njërë më ka pas taku, ishte të shku për Londër, me një takim zyrtar atje, e më pa në Zürich, ka një mbëmendje të atashme, dhe se kisha pa kur. Edhe më kishë majtë me nga, si undan nga Svita, që e përcelshin, si ishtë ardhe për Shqipërisë në Zürich, për i Tiranës kishtë i kryturu në Zürich, dhe shkante për Londër, u da për i Svita dhe të atakoj një mikë. Si e mi e që hovanë, ku për shkante? Tha për shkoj në në Foreign Office kemi një... E kom vetë, më ndëj, e kom taku në Shqipëri prapë masivë ardhë prej. Prej Anglisë që ashtu mu kombinu uthimi dhe më tërgoj për disa biseda. Nuk ishte në qëndrim, ishte neutral. Kjo në familjen? Haklajt i kom taku për mes një profesori, që i kishte pas në Gjansa. Edhe motër e tyne, këtë grundë që tash po deli konë me një seri televizive me esi, e konë taku diku atje në shpinë në të në poshtë atje, në të kërnajënë. Edhe Alilin e takova, e më njoftoj qaj profesori, dhe e më tha pikajt është dhe qëfar familje ka esë. Mandej po marrë vesh se profesori që ma propozoj atë, nuk e ka përpëzu këtë, sepse nëse ti donë me bo një luft të tilë, guerrile, në qatë pjesë të qaty në bjeshve, qaty në tereneve, qaty në njerëzve, dhe nuk njef kërkon që është lindë qaty dhe që ka një autoritet, që ka një kontrol në të sende, ki bo lëverin keq, e ki bo lëverin keq. Dhe ata kishën këtë autoritet. Dhe kur gjozë ka mujtë me depërtua, ne pa marrë vesh Haklajt se shka është e sa janë... Ata të bëhë dhe pak për lëvërdit e vetë, atë që mu se më interesojnë, nëse më ka interesu, kur jera ato, dhe sa kanë kaluan... Si pas jusha, cili është kontribut... E kanë pas kontrolin... Cili është kontributit ty në... Kontributit ty në fillimisht ka qenë në armatimin e mundshëm dhe grumullimin e elemente të armatimit në Shqipëri fillimisht, magazinimi të tënë, dhe mandej
distribuimi nëse ne kërkoj një gjatë tillë dhe jap instruksione se ku duhet kush shka me marë mbas një listet kërkesave që do t'ishin bo në rastet të ndryshme. Po ajo, ka mujtë me qenë në vesh më tepër prej rrugëve malore në Bjeshkë, prej Bjeshkës, në vendet ku janë strehun njerëzit që do t'i përdorin ato më drejtë. Ky është sensi për atë qëllim. Njëherë në Austri, kam taku njerëz që i kisha mastej në organizim dhe më kanë gjetë një oficer i cili oficer austriak i cili kishte marrë pjesë në atë grupin e Janshës kërë ka kryu për me sulmu të kujtohen fillimi fare i shkatrim dhe njeni për tëne u ofru nështa ose këta e kanë gjetë dhe u takum bashkë. Dhe pytja me stjerës, hongërm drejk me ta, dhe njeni u quë me të vesh njeni që ishte qështaj specialist për artilleri, për tankësat, dhe thët ishte antitankist, me një fjallë. Edhe ndër pytjet, a vërtet tha me ndoni se mund të amuni Serbinë me ata oficiere që i kini në Shqipni. Dhe me nivelin e një horive të aty në oficiere që i kini në Shqipni. U gjitha ishte shok i madhë për mu. I thash jo. Arsyja fakti që na po takohemi me ju në fillimin e krijimit e një kualiteti oficiere është të cilët do të miren me kompetencë kundër një armatës që na dim që është shumë e madhe dhe sidomos e numrin e tanksave është dominante në kretë Balkanin. Që është që është? Edhe së do që është? Edhe ne kemi logaritë që do të gjejmë për krahin një ujë si shka gjithë Slovenia, si shka gjithë. Po, ma thanë, thë këtë shokë të jujë. Tha, intensa që ishtë dashtë me stjerësh, që ishtë dashtë me e shfizu me e konzumu në këtë rast, është që ju të në kryoni mundësi që të vime në Shqipëri dhe ti trajnojmë oficerat e armës se tankësit, që është me qujtë, që është qujtë në Shqipëri atje. Dhe thëtë të bojmë trajnimin e tyne permanent deri atëherë kur ne vendosim se ata i jonë dhe jo vetëm ata, si gjejmë tha dhe në specialistë qëtë, se kështu e kemë fillu, tha, e kemë fillu me Slovenin dhe ka pas sukses. Ata janë trajnu dhe rezultatet e tyne dhe duken pa dyshim. Më mi thash, jam shumë i respektum për besimin që kemi dhe kur gjohë, tha, une e kam pjesë të punës, tha, jam, tha, profesionistë, nuk kom përnu mjafë sa duhet dhe unë tash nuk i plëse kushtet t'jem halan në forcet e regullë të armatosëra të Austris, jam darë në penzion dhe tash muj me ndimu lirëshëm ata njështë ka nevoj për dimen tonë. Mirë, zëti Kaci, kërë rëfim në një farforme, këtë kërë rëfimi për frontin e rezistentës, ka shumë për të thënë një intervjist është të vështirë, për të thënë... Shumë emna, shumë, unë e kërkoj falet të gjithë aty në qështë për mujë, tash me rëndit emna, ka qatë shumë, dhe ka shumë meritor, dhe njerëzit janë angazhu, vërtet, në maksimum. Ka pas njerëz që kanë lonë një avë ditë punës, me më shushru dhej në një qytet, ose dhej në një vend ku dash të jesh atje, dhe kanë humbë dhe nga roga, dhe nga... Krejtë që ka folëm dhe rritash është janë vitet e të leta, filimi vitet në leta. Në 91 një bini në Borgë, prapë. Edhe përfundoni dikur... Fatkesisht, krejtë situatë ndryshet dhe t'ishtë sot, po të mos isha... Unë, mos më ndoni që... Paraprakisht, ju them, që nuk këm ditë ka pëheci, që nuk këm ditë ku përshkaj, që nuk këm ditë qka këm me kalu, dhe që nuk këm marrë asni...
asnjë mas për mos më qenë çështu. Po. Qysh përfundoj? Po. Më kam marr gjithë masat. Kam pas studione, nuk ishte era para në çdo çka në atë mënyrë. Dhe kanë qenë sigurta shumë pika për ka kem qenë dramatosëm të ke fundit. Kur jeni arrestu? Edhe une, edhe ky Naimi që e përmendëm në fillim, edhe Zenel Sadiku që ishte në krytë të sigurimit atëhere në Gjakov kërë u themelu fronti. Dhe kishte një informacion. Ata pa informacion në asë një mënyrë. Kush ka mund me ditëm që por njësëna prej Tiranës, me filon makine, po e ndroj makinën diku qeter, po drejtona ka kufini, ka isha ardhë. Ndër këtyne detajeve ju arrestuat? Ka rjedh diku një informacion dhe unë përposhin shumë gjëra kur e ktheva trakën, mas të një ka rjedh. Unë e kom pas përhapu i herë që po njës në sëtë, e më njës mas 4 ditëve. Ma vonë e kom marrë vesh, se që aty në qatë shpinë që na kanë Burgos, në kanë zonë, njëta ekip kishte qenë para 4 ditë. 4 ditë për para e nërdë, ata dikush prej aty në që i kisha të organizuun aty në fshatin e këti Zener Sadikut, kanë qu një farë haberi, që thonë, që mos hajdi ka qaja rrugë që i një ardhë. Se kënë 4 ditë për para, kënë njerëzit të cilët, po amë që i dishka përkërkojnë, dishka të veçantë. Edhe unë mendova, jo ka kështë shteg, po ka një tjetër. Zëneri din të ato përmendë, që ta shkojmë, ka e pjesë tjetër, bjeshkës atja, ne i dhime dhe futëm. Na shkuma ne u futëm kretë mirë, shkumë në shpi, ishte tre mëngjesit, kur më rrim, edhe thamë për bëjmë një gjimë në gjumë për nesër, tesim. Unë i kësha kërën në nëbërë të tine, dhe me kërë shkëshim ndërëshme që ushtu që, dhe s'kishte nëj dëshim në 4 gjysë janarën. Në 4 gjysë. Edhe kasenët më shumë. Tash, zotë i galë që... Jo për kushtë që edhe. Kasinët mëshme se në minutën, fraksion, sekundës, me ndoha që shumë gjana dhe të prishë, shumë gjana dhe të ndërprejë, shumë gjana dhe të degradojnë, dhe të... Aja ishte më ndjenë që se kësha... Po, në një farë forme tash po flasim për një periud që është tash e 30 vjetë. Edhe... Kjo, kur bini ju në Burg, në një farëforme edhe fronti, fillon të shpërndahat në për grupe tjera, ju i mbani nëse s'ga bëj 6 vite, 5 vite, 6 vite, 5 vite Burg, mas 5 vite në 96 në veç këtu vlon, fillon të vloj, edhe shumë shpejt vjen lufta, shumë shpejt vjen UÇK-ja, ju disi nuk u angazhuk në UÇK, Jo nuk u angazhova. Nuk u angazhova se mo nuk ishte lufta ime. Unë dola jo me fajnë e tjerëve, po dola e është loje dhe gjonat kanë esë për para. Unë nuk i njëja se në qëfarë shkallë janë, kush ka esë për para, ka kanë shku, që dojnë me bo, që është forma. Do të të isha kretësisht aut, kretë jashtë të sajnë. E dyta, ndodhe një shush me e thonë, një rast pak i veçant me Ademin, me Adem Jasharin. Kishte dërgu një miktonin për bashkët, që shkon të vindet e Ademi, Amit Muja që uaj, jeton në koma, shushur. Edhe me një porosit vetme që të shkoj të vizitoj. Une e konsiderove ato që ora ngusht në isan, edhe për një moment me ndoha po shkojnë. Po mandej, që ti thonë,
ku di unë në çfarë gjendje, në çfarë niveli, në çfarë armatimi, çka kanë bërë, tek cila, cila është kjo periudhë kur ju ftoi ai? Ja, nështë një muaj, para se me e sulmu... Para se me ndodhë, do me thonë, me kallë. Ja, katastrofë, një muaj që është për parë. Edhe për thëmë, Amit, në digja, thash, unë erdhën shpeja, ishim vetëm, aty ku biseda ishim edhe s'ka qenë në prezent kërkush. Se si ishim punë që duhet, me marë pjesë dikush aty, se të sëmbojnë. Edhe për thëmë, kështu, thë, hajde njerë. Unë për së bëzaj që i ka thonë Ademi, shko. Si, shmarëme, as ju ka mujtë në krytë vetin, po dhe ka mujtë. Shë ti, ka mundë si ikonë dhe ide e tjene, nuk e kom vetë, a ka qenë ide apo jo. Për thëmë, nuk kam më fuqinë politike që këm pas dikur. Kam njohë gjithë shpi, kam njohë gjithë njeri që ka bletë. 5 vite burg e kam bëtë vetë. 5 vite burg. Ndryshimet më dhaja. Kam humbë të gjitha këto, si më thonë, këto relacionet për cilat të më kisha mujt me qenë kompetent tash edhe më shku pa më dritë qërpiko. Edhe e do puna më shku. Tash, po unë kisha propozu një variant ndryshe. Një variant ndryshe. Cili ishte variant? Variant ishte kjo. I thash, ju e dini në ndërnjës ku në Qiqavica, e dini prej Azem Bejtës, e dini prej shumë kaçakëve të përparshëm, të cilët ato kanë pasë si shtëpi, aty jënë strehu, aty ku e kanë pasë në ngushtë, aty kanë shku. Dhe pse jo edhe kanë luftu prej ati pozicioni, që është ma lehet se sa pishpis. Se sa pishpis. Ju do në thoni propozoni të largohet aji. Unë i thash me u largu komplet, bënort e shpis dhe thëtë familjartë nuk kanë nevoj me bo levizja, s'ku që se ka thmija dhe ka gra, ku kërës mirët me ta. Po, marsit në Qiqavicë. Dhe po, që nevoja me luftu, dhe të luftohet pia tjetë, dhe të letë bëhet tërheqja, dhe të kthehen prapë, dhe thëtë aja veç ndryshon shumë pozicionin për cilit po thuti që duhet me unisë. Dhe i thashë, vete dhe eja e tregoma qatha. A e ka shkut njësit jutë, mas njësit, mas tri dite o ardhë në prapë që aty ku isha në Ulpian. Dhe po thot, jo, përgjegjë është negative, të thuj që kom vendos me qindru. Gabim dhe, ka gjitha ta fëmija të. Dhe nuk o taktik, nuk o ushtarake kja, nuk o... Kjo është tishka që... Së disit a quaj. Se kisha prit, nuk e kisha prit. Kështu tha ka vendosë, smuj me... Unë e mandej, kjo është një signali fort për mu që ti mbledhi qoklat. E ti drejtona Shqipëris. Bile gruja, djali, e më kanë përcel dhe në asi. Edhe dhe në stacion, ishte të gjemi e lapit, do autobusa atyre, prej aty të njësë është për Macedonije, prej Macedonije shkonin në Shqipëri. Ju thashë që do të kujdes në shumë shpet me ju tërhek atje, se kisha vlaun atje që ishte shku, kur isha Burgosë në qyshën fillim, ata në shku me Burgosë mas një... Mas një java i ka ik, ju ka ik nërdur, që të thore. Edhe kam edhe në Shqipëri të në kohës. Atje dhe sa të ashtë të në kanatë. Unë shkova atje dhe prita se kur do të ndodhë. Kur do ndodhë sulmi. Ndodhë e mora vesh për i ti gazetë, jo vestarit, po fotoreporterit Bylik Bashit, që kështë e bo fotografisë se që shë gabavë, nuk e di. Bili herën për të thonë, për marrë dhe në gjukim të juin me bo fotografi atërë në Prishtinë, të aja kom dhonë mirë shtoja në visit një kamermanit televizionit Prishtines, ja kom dhonë 200 marka për me marrë si asistent. Edhe me më kam uflu ku të fotografaj kështu në njërë, ka e ti mbo ato në njërë të nxakë, nuk ka hetu kërkush në gjukatë që kë pa fotografanë.
E di unë kom pas njërë që më kanë qëllë atje dhe i ka fotografi. Ty për e pori po fotografit e jashorave? Aty i pashë në Tiranë, ishin një katastrofë, e më kanë dekoraju komplet. Kishte skena të merri, kishte skena krimi, që aja ka dhënë Holbrookit, dhe mas ja ka dhënë Holbrookit, erdhën Tiranë. Ne bom një ekspozit, ato shë ka mujtë me bo. Na një zënëllahu, vëllai i këti zënëllahu që ishe kryetari i këshillit ekzekutiv për para, ka qenë ambasador i Bosnjës në Tiranë, dhe ai më ndihmoi që ta përfundojmë ekspozitën si duhet, me qenë nivel që aty, me gjithat e ishte kryqytet, me gjithat e duhi me qenë nivel. Dhe bom atë ekspozit e pa kretë Tiranë autë me rrugë. Mi, zoti Koqi, se kemi të i kalu minutat, por për fond, përshkak se aktiviteti ju i pastaj vazhdon, ju kontriboni edhe në luftë prej se shkoni në Holandë, pastaj kontriboni... Po, ju marë mendima humanitarë, por edhe mendima që... Kontriboni pastaj, po, kontriboni pastaj edhe pas luftës në disa... Po, njëtën politike... Njëtën politike, cilat mendova që... Do t'jenë lefshme, por nuk parën sukses. Mi po një rrumbullaksimit gjithë kësajna. Të mos dhe që jemi shumë mirë se sa ku ishim, qka rrëfejeve dhe risën. Këto shien, edhe kështë rëndësishme mirë, po e kini imaginu në atë periudhë, këtë qa ka ndohë sot? Ashtë a ka posë? Mundësi, vizioni, njeri ju ta imaginoj deri në këpik? Jo, dhe në qëtë pik, jo. Faleminderit që ishen këtë bashkëbisedim, datë këtë rëfim për shikues të televizionit shtatë. Faleminderit për ju që më ftuat, më japet hapësin dhe shpresoj që kom qenë i në ndihmes që t'i spigoj disa gjëra që në kam ndodhë e që kom qenë akterë i drejt për drejt në to, të ke fundit e kam obligim, nështë të lodhën e shënim të vogël, sepse shumë pak kanë metë dokumenta, dhe si u thash, kanë metë ato gjukatave, dhe disa fotografi, dhe disa artikull gazeta shtatësh. Andini shumë. Shikur zëruar, ishim për një ure gjysë, ose më tepër, me zëtrimën tërkaqin, aktivist politik i viteve të dhejta dhe të nëdhejta, edhe pas viteve të nëdhejta, i burgosur politik, një rëfim në përtët i zëtrikaqit, në përtët cilin ka kaluar edhe shqiptarët. Faleminderit që ishi në Prizma.